Në nisjen zyrtare të fushatës elektorale, ambasadori i delegacionit të BE-s dhe shefat e misioneve të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian në Shqipëri janë drejtuar partive politike dhe qytetarëve me një deklaratë të përbashkët. Ata u bën thirrje partive politike dhe kandidatëve të përqendrojnë debatet e tyre te programet përkatëse politike, duke kujtuar konsensusin e gjën ndërpartiak që çoi në marrëveshjen e 5 qershorit të Këshillit Politik mbi reformën. Përfaqësuesit e vendeve anëtare të BE-s në vendin ton kërkojnë që një tafrim duhet të frymëzojë një fushat elektorale që bazohet në respekt të ndërsjellët, dialog dhe vetëpërmbajtje, pa retorik provokuese apo gjuhë urrejtjeje. Zgjedhje transparente, gjithë përfshirëse të lira dhe të ndershme, si dhe respektimi rezultatit të tyre janë të rëndësishme për të siguruar legitimitetin e asamblesë dhe qeverisë së re. Ne kemi besim se të gjitha institucionet përkatëse shqiptare dhe aktorët politik do të veprojnë në përputhje me standardet ndërkombëtare dhe me vendimet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Përfaqësuesit e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian kanë inkurajuar qytetarët e Shqipërisë të ushtrojnë të drejtën e tyre për të votuar, duke respektuar të gjitha masat kundër pandemisë COVID-19. Komuniteti ndërkombëtar po e mbështet dhe po e monitoron në mënyrë aktive të gjithë procesin e përgatitjes dhe kryerjes së zgjedhjeve, para së gjithash përmes misionit të Odirit. Po ashtu, delegacioni i Bashkimit Evropian dhe ambasadat e shteteve anëtare të BE-s do të vizitojnë një numër të madh vendvotimesh ditën e zgjedhjeve. Ne qëndrojmë me vendosmëri me Shqipërinë në rrugën e pranimit të saj në Bashkimin Evropian.